Përshëndetje Andi, në fakt një ngjarje nisur në 12 mars, por e dokumentuar më datë 19 mars si gripi i shpendëve në pularitë e qarkut të Durrësit, ka bërë që prokuroria të regjistrojë tashmë një procedim penal. Në fakt, prej dy ditësh janë pritur materialet për të referuar nga policia gjyqësore, e cila vetëm mbrëmjen e djeshme i ka referuar atë në prokurori dhe tashmë është regjistruar procedim penal për dy vepra penale, të cilat sipas prokurorisë dyshohet se janë konsumuar nga përfaqësuesit e kompanive private, pra të pularive, por gjithashtu ashtu edhe nga zyrtarët publik të autoritetit kombëtar të ushqimit, por e veterinarisë në qarkun e Durrësit, ndoshta edhe në ato qendrore të cilat sipas prokurorisë dyshohet se kanë shkelur rregullat strikte të karantinës, por nga ana tjetër kanë shpërdoruar dhe detyrën duke mos informuar publikun, duke mos bërë transparencë, duke mos marrë masa kufizuese për karantinën, e cila duhet të jetë një proces strikt për të shmangur për hapjen e virusit, por ka dyshime se nga ana tjetër nuk rezulton një vaksinim i plot i shpendëve të cilat do të shmangte ngordhjen masive të tyre, por edhe rrezikun për të patur një infektim. Në fakt deri më në këto momente kemi një informacion të konfirmuar nga institucionet qendrore ku gripi i shpendëve nuk përbën rrezik për publikun, pra për konsumatorin, për qytetarët, por nga ana tjetër situata kaotike e shkaktuar në treg me ngordhjen masive të pulave, por edhe ndryshimin e çmimeve të vezëve dyshohet se ka brenda saj element të shpërdorimit të detyrës. Ka dhe një element tjetër, siç është ai detyrimit ligjor për të azgjësuar apo për të groposur pulat e ngordhura brenda 72 orëve, çka nuk është arritur dhe nuk është respektuar ky kusht ligjor. Vetë Kamera Reporte Zion Fak e ka ndjekur prej ditësh dhe ka mundur të identifikojë atë çka Ministria e Bujqësisë refuzonte të deklaronte, vendin se ku groposishin këto pula në lagjen shilore në qytetin në periferi të qytetit të Shijakut. Prokuroria shprehet se me regjistrimin e veprës penale tashmë janë caktuar një prokuror dhe dy oficerë të policisë gjyqësore, të cilët kanë nisur me marrjen e dokumentave zyrtare, shkresave, janë ato shkresa pikërisht që Ministria e Bujqësisë shpreh se kishte shkëmbyer me institucionet e pushtetit vendor, po edhe me kompanitë, rezulton faktin që kompania IBA ka ende një sasi pulash parazgjësuara, afro 175.000 pula i përkasin një tjetër kompanie në qytetin e Durrësit dhe janë 3 në total të cilat kanë preken masive dhe ngordhen masive nga gripi i shpendëve, por rezulton që edhe ato pula që ndodhen në territor, ato masa trepta të cilat duhet ishin marrë për qarkun e Durrësit si një qark në karantinë për mos lejuar tregtimin e shpendëve të gjalla, rezulton që tregjet janë të mbushura plot me pula të cilat vazhdojnë ende tregtohen. Arsen, besoj në hetim do jetë edhe fakti që kompanitë që kanë pasur letemi këtë problematik me gripin e shpendëve apo edhe me sëmundjen tjetër të laringotrakeitit kanë njoftuar apo jo në kohë dhe çfarë masash kanë marrë institucionet. Mirë, po janë disa institucione në fakt përfshira që ne kemi parë që edhe të komunikojnë deri diku me publikun gjatë këtyre ditëve. Për gjitha këto institucione kanë nisur hetimi? Nuk ka një emër konkret, por ka shpërdorim detyre nga zyrtar publik dhe institucionet të cilat lidhen pikërisht me këtë fush, nisur nga pushteti vendor, pra pushteti lokal apo përfaqësues dhe bashkive, ato të zyrave të mbrojtjes së konsumatorëve, agjencisë kombëtare të ushqimit, autoritetit kombëtar të ushqimit, autoritetit kombëtar të veterinarisë, institutit të sigurisë ushqimore dhe veterinare, për shkak të analizave, pasi ka patur një përplasje mes analizave. Fillimisht nuk u pranua që ishte gripi i shpendëve në analizat e parë, në analizat e dyta kjo konfirmua, por rezulton të paktën nga materialet që ka grumbulluar prokuroria deri në këto momente, se ka edhe një mungesë të vaksinimit të që mund të shmangë të këtë situatë, por gjithësësi këto janë elementë të cilët hetimi do të zbartë, por ajo që ka është rëndësishmë se nuk kemi të bëjmë tashmë vetëm me një ngjarje që po administrohet me groposjen, por edhe me një hetim. Shpresojmë që do të jetë një hetim i cili si shumë hetime të tjera nis me bujë dhe më pas hesht ose pushon pa u bërë transparencë me publikun për të kuptuar nëse kemi apo jo situatë kritike për shëndetin e popullatës dhe a mund të parandalojë kjo situatë e shkaktuar e cila tashmë duket se jo vetëm qarkun e Durrësit, por thuhet se gjithë Shqipërinë ka prekur. Arsen, këta do të vërtetoj prokuroria, po ajo që kemi vërtetuar ne edhe egzeksisht edhe ju që shkuat atje për dhe nësi media është fakti që për parë dy ditë që shkuat tek vendi ku po grëposeshin pulat, u tha që do të rrethoj dhe ndoshta ashtu ishte procedura, të nesmen që do të dija jo nuk ishte bërë dhe kjo besoj se të paktën ka diçka.
Pikërisht këtu ka element të shkeljes së karantinës, ligji për karantinimin e zonave të groposjes së shpendëve të ngordhura, por e zonave të cilat janë në karantinë, përfshirë pularit apo pjesë të tjera të stabilimentit, nuk lejohet futja e njerëzve për shkak se mund të përhapi këtë virus, pra gripin e shpendëve, por nga ana tjetër kërkohet sterilizim, kërkohet perimetër sigurie, pra është thuaj se ngjashme me atë që ka mësuar për afër 2 vjetësh karantinën e COVID-19, por këtu tek gripi i shpendëve rezulton se është bërë, po përdor një fjalë pak popullore ose shablon, po? Është bërë shkelje shkoç, ka përgjegjësi penale, po ashtu është kontraktuar edhe një kompani private të cilën ne kemi padur prej 2 ditësh në transmetim në pamje, e cila bënte riciklimin apo groposjen, por jo në kushtet e sigurisë siç ligji kërkon për një zonë të karantinuar. Këtoj edhe diçka, shkelja ose më saktë shpërdorimi detyrës ose e kemi vënë re tek disa zyrtarë, nuk e di çfarë mund të përmbledhë dhe çfarë marzhi dënimi mund të parashikojë, sepse ndoshta është akuza, nuk e di më thjesht, po si procedohet dhe çfarë do të thotë edhe shkelja e karantinës. Shkelja e karantinës do të thotë mosmarrja e masave për të futur, për hyrjen e virusit në një stabiliment apo për shpërndarjen nga i stabiliment të këtjerat, pra përhapja e infekcionit, këto janë kushtet e shkeljes karantinës, po ashtu edhe mënyra e asgjësimit të shpendeve të ngordhura, kontroli i tregu, tërheqja nga tregu e produkteve dhe non produkteve të pulave të infektuara, po ashtu edhe mbyllja e tregjeve për shkak të mos përhapet ky virus ende më shumë, pra ato tregje që me kamerën tonë kemi sjellur edhe dje edhe pardje, ndoshta edhe sot kolegu Aldo Mustafa mund na sjellë nga tregu i Durrësit dhe i Suktit ku vazhdon ende shitja e pulave. Kjo është përsa i përket të shkeljes karantinës, pasi ka institucione të cilat janë të detyruar të kontrollojnë tregun për të penguar shitjen e shpendeve të gjalla në këto moment ku qarku i Durrësit konsiderohet në karantin. Por ajo që ka ne kemi sjellë me kamera një ditë më parë ishte fermerët apo fshatarët të cilët vazhdojnë ende këtë tregti, janë shprehur se askush nuk i ka thonë mos i tregtojnë, por më tepër duket edhe si një ironi ose shaka, dikush nga profesorët e shtetit ka marrë telefon, a keni pula? Po kemi pula, shikoj mos i tregtoni këto në treg pasi është ndaluar kur duhet bërë në mënyrë tjetër kontrolli i tregut dhe karantinimi i tregut. Ndalur tek shpërdorimi detyrës janë pikërisht ky rreth apo ky qark i ky zinxhiri i pushteteve nga Ministria e Bujqësisë deri tek përfaqësueset e veterinaristë të cilët janë në terren në zonë, të cilët në mos koordinim me njëri tjetrin kanë reaguar me vonesë së pari, por nga ana tjetër edhe kanë bërë që vetëm me presionin e medias të kenë një reagim së paku për të groposur ato pulat ngordhura të cilët ishin një burim infeksioni. Mirë, Arsen, faleminderit. Ishim me kolegun Arsen Rusta, këto janë detajet fakte edhe nga hetimi që ka nisur prokuria e Durrësit në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur me gripin e shpendëve.